Zë djeli do tjetë një program special. Mere vëndri në hyrë në valet. Me je vërtet fuqi që të kam ty për baba. Horça, Parisi i vogël. Ku ka shtëpinë në Korçë pa zjarr? Shikojnë edhe... Thuar Edi Ramës këto fjalë? Po pra Edi Ramës. E mo. Oh, my God.